30 pikë 6 hektarë shpërndar në disa pika që kanë qenë karriera gurë dhe sot rehabilitohen. Janë kryesisht këto pikat e verdha që janë të ndarë në hektarën, e sot ndodhemi këtu. Janë rreth 76.000 fidan fishme zetare që mbillen. Të mbi kjo është një nga zonat nga më mbi shfryzuarat, më përsa i përket të gurit dhe gëlqerës kërësisht. Janë 500.000 fidan që mbillen në këtë sezon. Është projekti i parë masiv rehabilitus i gjelbrimit në Shqipëri, por rikthimin në normalitet të malit Skënderbeu dhe kemi detyrim kombëtar dhe du të bëjmë me pa tjetër. Pas fazës mbjellës fidanëve në Rafshina, duhet bëjmë edhe hidrombjelljen në mënyrë që të mbyllim këtë plagë që na e shef gjithë bota sa zbret në raportin në Tereza dhe është një turp kombëtar, i pa imagjinueshëm. Dhe ndërkohë të vazhdojmë me mbylljen e gjithë guroreve absolutisht. Asnjë gurore s'duhet më të nxjerrë gurë në këtë mal. Është e pa tolerueshme. Problemi i madh që kemi me gropat e gëlqerës. Do të mbyllim, rihapen, mbyllim, rihapen, dhe kjo është një luftë e pa. Do të marrim masa të reja në kodin penal për këtë punë. Është e pamundur ndryshe, nuk marrin vesh ndryshe njerëz që janë mësuar të spekulojnë, të abuzojnë, edhe të korruptojnë vite të tëra. Është pamundur gjë. Dhe nga gjithë studimi që ne kemi bërë dhe problemet sociale, janë jo më shumë se 30 familje që jetojnë me këto gropa gëlqerësh, ndërkohë dëmi ekonomik që bëjnë është i barabartë me nuk e di sa mijë familje. Dëmi që bëjnë është rastar dëmi i tmerrshëm i për gjithë këtë territori, është djepi i historisë së vendit tonë, djepi i shqiptarisë në kuptimin më të shëndetshëm të fjalës. Sigurisht që frenimi po realizohet, por duhet mbyllim plagën pa tjetër. Është tamam një plagë e hapur mund zemër të Shqipërisë kur e shef nga lartë. Është një plagë që na turpron të gjithë pavarësisht se s'është përgjegjësia jonë drejt për drejt dhe që nuk mundi mbyllim sytë përpara kësaj plagë.